atje ja bëjmë kështu. Dhe tani, si bëhet? Dhe tani të dashur miq, në skenë do të ftojmë ata që na ka mësu përfundimisht Lërikun me më shumë për futboll. Edhe ndoshta pak a shumë e kanë nxit me mësu edhe me pa pak futboll. Nëse kjo mbetet me pikë pyetje, kjo e dyta, po si do të qoftë gjatë kësaj jave veçanërisht, do të na tregoj Arti, ka qenë kështu fjalia ndoshta prej më të thanave. Okej. Okay. Un po e ftoj, fal, më gjem se ngrita para kohë kuadri. Ka gjatë voj. E Arti, si do kemi? A u lodhesat? Apo të pëlqen studio bombonet? Studio shumë e bukur që t'jep atë freskinë që na Arti, mirë se erdha. Faleminderit Laura Ashley për këtë ambient jashtëzakonisht këndshëm që ka kriju për ne. E faleminderit edhe Artit që na ka mbajtë informuar për futbollin. Edhe ca njerëz i ka bërë me mendu pak më shumë për këtë sport. Për Lërikun s'jam i sigurt ason, por mos e për të lëshuesit po. Sigurisht që po. Okej. Okay. Arti, përpara se të flasim për futbollin, a ke menduar ndonjëherë atë shkon ky emër që e ke? Shkon edhe përgjigje më të mirë se unë dha e dona, sepse shumë skuadra me futbolin që bëjnë vërtet art në fushë dhe ato skuadra që luajnë futbol më të mirë e marrin edhe zemrën e shumicës e audiencës. Pra në futbol ka gjithçka e art ka më shumë ti. Art ka më shumë ti, ok. Po, kur ke qenë më i ri, fëmijë, ke mendu se do të bësh gazetar i sportit apo artist? Realisht gjithmonë. Prej që kam qenë fëmijë, kjo ka qenë puna vetme që e kam dashur. Madje kur e shikonim edhe ndeshjet në shtëpi, gjithmonë ndalja zërin e televizorit dhe i komentoja ndeshjet. Sa e bukur. Sa e veçantë. Është një histori që tregon më së miri që kjo është puna vetme, që gjithmonë kam dashur dhe vetëm këtë punë kam bërë realisht. Edhe për këtë arsye je i mirë në këtë punë. Vazhdo vetëm me këtë. Po flasim, por para se të flasim me Artin për finalen e madhe, që do të jetë në mes të Anglisë dhe Italisë, do të kemi një rëfim nga Arti për ndeshjen e mbrëmshme. Tre luanët kanë eliminuar Danimarkën në gjysmën finale, mes shumë polemikave për penaltin e cila vendosi ndeshjen në kohën shtesë. Hicë më ka duke ferqa e penalti? Penaltia, si pas shumicës e ekspertëve të futbolit botëror, nuk ishte, sepse gjyqtarët kanë marrë rekomandime para fillimit kampionatit evropian që duhet të akordojmë penalti vetëm kur ka ndërhyrje serioze dhe të rënda. Ndërsa ndërhyrja e mbrëmshme ishte madje shumë e lehtë për të dhënë një penalti në gjysmë finale në kohën shtesë. Ka pas ndërhyrje edhe më tashmërta në pjesë të tjera të lojës. Sigurisht, në kohën shtesë dhe pikërisht kjo penalti edhe vendosi skuadrën që shkoi në finale. Për këtë arsye ky gjyqtar sigurisht që s'do të gjykojnë ndeshjen finale, edhe pse ishte ndër emrat më të përfolur që mund të gjykojnë ndeshjen finale. Nuk e di shumë ekspert të futbollit botëror, thash si trajner të njohur si Arsene Wenger, Jose Mourinho, këtë penalti në këtë nivel garash dhe në atë moment që ishte ndeshja e konsiderojnë çesharake. Megjithatë, anglezët thonë në përgjithësi e merituan të shkojnë tutje sepse treguan futboll më bindës, kanë skuadër normalisht shumë të mirë se Danimarka dhe thonë kështu e merituan që të shkojnë në finale, megjithatë me atë mënyrë ndoshta jo. Por edhe danezët do të ishin të jashtëzakonshëm në gjithë kampionatin. Askush s'e ka prit një performancë të tillë tyra. A kam të drejtë unë si një njohës e vogël? Drejt, plotësisht. Por do të thoja që ne që shikojmë futboll pothuajse çdo ditë, e dim që Danimarka ka futbollistë shumë cilësor, të cilët në vitet e fundit kanë bërë një progres të jashtëzakonshëm dhe janë futbollistë shumë të rëndësishëm në skuadrat ku luajnë. Kjo është shumë e rëndësishme, pra nuk janë rezervist. Danimarka me plot merit erdhi deri këtu e mundi edhe me pak fat që të shkojë në finale, megjithatë nuk ja doli. Ta them kështu, Danimarka ka fituar evropianin e saj dhe zemrat e gjithë shikuesve, të cilët nuk janë me ndonjë kontakt. Le ta shohim kronikën e Artit që na jep më tepër detaje për ndeshjen, sepse unë po më duket ka marrë pa përgatitur në problem. Okej, të ndjekim kronikën. Rëfimi pra për ndeshjen e para fundit të evropianit, natyrisht ne kemi pas kohë rëfime këtu, rëfime që po nga Arti janë përgatit dhe gjithsesi kemi marrë shumë çka nga ato që ka ndodhur dhe tash kemi veç edhe një ndeshje. Fatkeqësisht. Pse? Fatkeqësisht sepse po i vjen fundi një muaj. Shkoi shpejt. Fantastik, i cili shkoi shumë shpejt, sidomos për ne që e them edhe një herë që jetojmë me futbollin. Personalisht i kam parë gati 99% ndeshjeve dhe të vjen keq kur mësohesh
në ndeshje po thuaj se çdo ditë e tani do të luhet ajo finalja. Megjithatë është një finale ëndrash, sepse ballavaçohen dy shtete që I kanë dhënë shumë futbollit botëror, që e interpretojnë futbollin në mënyra të ndryshme, janë në shkolla të ndryshme të futbollit, megjithatë I bashkon ajo ai përjetimi është shumë I madh që kanë për futbollin. Okej, le të shohim pak në perspektivë, dhe gjithsesi të kuptojmë nga ato që ka ndodhur, ne kemi pas një rrëfim prej teje për të veçantat ose çudit e këtij evropiani. Çfarë ishte për ty e gjitha që ka ndodhur? Fillimisht fakti që Euro 2020 po mbohet në vitin 2021 është çudi e llojit vetë e cila ndodh për herë të parë. Po dihet që evropiani u shtyje për shkak të pandemisë. Pastaj ky evropian ka thyer rekorde të ndryshme dhe në këndvështrimin tim është evropiani më I mirë që është mbajtur ndonjëherë. Është thyer rekordi I golave të shënuar, kemi deri më tani 139, derisa rekordi ishte në evropianin e kaluar Francë 2016 ku kishte të realizuar 108 gola. Pastaj është hera e parë që në kampionat evropian implementohet VAR, video teknologjia që I korrigjon gabimet e gjyqtarëve, është kampionati me fair play sepse llogaritet që rreth 98% e vendimeve e kanë qenë të sakta. Një gjë tjetër që bën shumë interesant këtë evropian dhe definitivisht ndryshe prej tjerëve ishte sepse ky evropian u mbajt në 12 shtete ndryshme dhe nuk kishim një Nikoçera apo dy siç ka ndodhur deri më tani. Ka edhe po ashtu shumë statistika e shifra tjera interesante që tregojnë që ky evropian është shumë më I veçantë se tjerët. Një ndërta është edhe numri I autogolave të realizuar deri më tani janë një I tillë. Deri më tani janë shënuar 11 autogola, ndërsa besoni apo jo në gjitha evropianët tjera në histori, në gjitha bashk janë shënuar 9 autogola, ndërsa vetëm në këtë evropian janë shënuar 11 të tillë. Kjo një statistikë shumë interesante që bën akoma më special këtë evropian. Ka pas shumë befasi përveç këtyre autogolave, krejt këto që I përmendëm. Shumë këmëtare favorite janë eliminuar herët. Edhe gjithë kemi mbetur të rrumbullak me bidhje, kemi mbetur të befasuar me sukseset e të themi kombëtareve të caktuara të cilat në të kaluarën kanë qenë liderët kryesore, madje edhe fituese të kampionatit. Këtë vit pa pritë pa kujtu e përfundu garën shumë herë. Jashku në pushime para kohës. Një prej tyre është edhe kampioni botëror dhe favoriti kryesor për këtë evropian, Franca, e cila u eliminua në fazën e 1/8 të finales ndaj Zvicrës, ane pse shumica prej nesh u gëzuam sepse atë luan futbollistët kosovar Xherdan Shaqiri e Granit Xhaka. Dëshpërim total nga Franca, po ashtu edhe nga Gjermania, e cila është eliminuar po në këtë fazë nga Anglia. E një tjetër e kombëtare favorite që shkojnë në shtëpi herët ishte Portugalia, Cristiano Ronaldos që u eliminua nga Belgjika. Edhe këto befasit, me të vërtet, për shembull Danimarka shkoj deri në gjysmë finale, pastaj Ukraina shkoj deri në çark finale. Këto rezultate kaq të papritura e bën këtë evropian të paparashikueshëm dhe edhe më interesant për të ndjekur. Si kishte thënë Cristiano Ronaldo, topi nuk dëshironte të hynte në port, kështu ju tha. Po vërtet, po shumë, po bravo, dëgjova. A kë ka qenë, cila ka qenë ekipi favorit për ty, qenëse ke shikuar të gjitha ndeshjet? Tradicionalisht që prej fëmi jam tifoz me Italinë dhe realisht Italia ka bërë është një prej skuadrave që kanë bërë futbolin më të mirë në këtë evropian, kanë bërë reformat jashtëzakonshme në Itali pas dështimit kualifikimit në kampionatin e botëror 2018 dhe italianët kanë zhvilluar futboll sulmues duke impresionuar edhe ekspertët opinion bërësit më të madh të futbollit botëror. Favorit për gjithë ne ishte Franca, me gjithatë ajo shkojnë shtëpi, sot kemi dy finalistë shumë të fortë edhe Anglia në anën tjetër edhe pse ishte e privilegjuar ta quaj kështu sepse prej 8 ndeshjeve 7 I zhvillon në shtëpi, pothuajse të gjitha ndeshjet I ka zhvilluar në shtëpi, e ka pasur edhe një orar më të lehtë deri në finale, megjithatë ka dëshmuar që është një kombëtare shumë e fortë, andaj mendoj që Italia dhe Anglia me plot merit janë aty ku janë dhe të dielën do të shohim se cila do ta meritojë më shumë. Pra për Italinë edhe të dielën. Sigurisht. Ka bërë një lojtë mrekullushme edhe Zvicra, edhe ka pas për kraja, më them, gjithë dhe bili kam bidit sikur e shenim vetën në kampionat, sikur e shenim Shqiprin në kampionatin e vërtet. E vërtet, ose Kosovën. Zvicra... Kur them Shqiprin, me ndoj Kosovën dhe gjitha trojës shqiptare. Shqiptarët. Këta e me ndova. Zvicra... E gjitha të kemi dy kamtare.
ka thyer. Po mirë, po këtë rast këtë e po e mendoja. Më fal. Mos tim aty debati sepse është nuk është dita për ta bërë. Zvicra ka bërë ka shkruar historinë, është hera e parë që mbrin deri në çem finale dhe ta eliminosh një kampion botëror, një skuadër me futbollistë jashtëzakonshëm si Franca, vërtet është një arritje madhështore e Zvicrës. Madje vetëm me penallti u eliminuan në çem finale ndaj Spanjës, ishin shumë afër, 120 minuta që mbyll 1-1 e me penallti humbën. Do të ishte një sukses tjetër shumë i madh arritja në gjysmëfinale, megjithatë vetë plasmani i Zvicrës në çem finale dhe vetë fakti që nuk kanë qenë kur aty e dëshmon më së miri suksesin që pati Zvicra në këtë evropian. E duhet i përmendim sigurisht të futbollistët kosovarë që luajnë për Zvicrën, Granit Xhakën dhe Xherdan Shaqirin që edhe në këtë evropian së bashku me Seferovic ishin lojtarët kryesor të Zvicrës në këtë sukses. E them edhe një shumë të madh. Okej, kanë qenë, s'kan bërë këto, duhet të them, gestikulaturën e shqiponjës. Kësaj radhe jo, janë kritikuar shumë në evenimentin e kaluar në botëror ndaj Serbisë. Megjithatë, mendoj që shqiponin e kanë bërë aty ku duaj bërë. Po pra. Dhe e kanë treguar vetëm. Absolutisht po. Atë ndeshje kam shikuar. Edhe këtë fundit. Po thashë që di çka që do shikoj e di. E shë si e drejtoj bisedën veç aty ku di. I me gjurë. Okej, të flasim për ato që farë në presë. Të djelën, Anglia me Italinë, paka shumë e përmendëm, dy favorit, dy super ekipe, një super finale, që ka fansat të shumë edhe Anglia dhe Italia. Kam bindjen që janë dy prej, për të themi, kombëtareve që kanë më shumë të fansat e një në Kosovë. A kam të drejtë? Në Kosovë, ke drejtë, Italia mendoj që ka tifoz më shumë ti dhe pastaj vin Anglia dhe Gjermania që po ashtu kanë shumë tifoz. Është shumë e vërtet dhe kjo mbase që Premier Liga dhe Serie A janë kompeticionet më të shikuara, ligat më të shikuara në Kosovë prej vitesh. Është një finale ëndrash, e gjithë bota, ta quaj ashtu, jo vetëm Evropa, por e gjithë bota e ka pritur, e ka dashur këtë finale ndërmjet Italisë dhe Anglisë, sepse është një prej klasikeve më të mëdha dhe më të rëndësishme të futbolit evropian, ta quaj kështu. Si për nga mënyra se sa shumë i kanë dhënë futbolit botëror, ashtu edhe për nga rivaliteti ndërmjet skuadrave të këtyre dy shteteve. I shikoj e sot kuotat e bastoreve internacionale që i vendosin kuotat para ndeshje, si pas tyre, Anglia për një nuancë është favoritë ndaj Italisë, por mendoj që kjo përparësi vjen edhe për shkak se luajnë në shtëpi, luajnë në Londër për tifozëve të vendës, në një Wembley që pritet të ketë 60.000 tifozë dhe sigurisht që shumica prej tyre do të jenë anglezë. Favoritë si pas meje nuk ka, dhe mbetë të shiet do tjetë në një finale për të shiuar. Do shta është nga jëshira arti që pak se njëherë Anglia me pas një titull në kampionatin evropian. Anglia nuk e ka fituar kur kampionatin evropian, e ka të fituar vetëm një kupë botë në vitin e largën 1966, para 55 vjetësh. Ndërkohë Italia është një kombëtare dukshëm dhe suksesshme, sepse ka 4 kupa botë dhe një evropian. Nuk është absurde, me qenë se futbolli është një sport anglez në fund të fundit. Është e çuditshme dhe gjithë ata që nuk i din këto statistika gjithmonë befasohen nga kjo shifër. Megjithatë Anglia nuk e ka fituar, madje kjo është hera e parë që kanë shkuar në finale të kampionatit evropian. Është një kombëtare e cila shumë interesant, gjithmonë ka futbollist shumë cilësor, gjithmonë vjen me shumë bujë, me shumë pompozitet, megjithatë shumë shpesh zhgënjen në fund. E ndryshe nga Italia e cila për herë e karakterizon ajo ai fakti që gjithë skuadra është e bashkuar dhe ka treguar suksese shumë më të mëdha se Anglia. Okej. Çka pas Euro 2020? Çka pas Euro 2020? Sa vështirë ta mendojmë këtë. Prandaj në fillim të javës pak a shumë na bëre që të mendojmë patjetër ta shtrojmë këtë pyetje. Ditët e javës tashme pa futboll në këtë nxehtë do të jenë të vështira, megjithatë është shumë mirë që me 23 korrik do të fillojnë lojrat olimpike që do të bëhen në Tokyo të Japonisë, lojrat olimpike 2020, ku Kosova do të përfaqësohet nga 11 sportist që vinë nga sporte si judo, noti, shenjtaria, atletika dhe boksi. Mbetet shihet, gjithë jemi me shpresë që sportistët tonë do të kthehen me ndonjë medalje ashtu siç kanë bërë edhe herën e kaluar në lojrat olimpike që u mbajtën vitin 2016 në Rio të Brazilit. Do t'i mbështesim sigurisht me shpresën që do të rikthehen me ndonjë medalje nga Tokyo. Për gjithë shikuesit, lojrat olimpike do të fillojnë nga 23 korriku deri më
8 gusht dhe sigurisht që në Radio Televizion 21 do të ua transmetojmë më të rejat që do të ndodhin atje. Artin kemi me pas reporter të bombonit në të kohë. Apo po është artë, se përra pëlqejnë kronika. Knaci, knaci, e veçantë jemi tuaj, thash. Gjithsesi jemi gjithë pjesë e Radio Televizionit 21 dhe hits është me rëndësi emisionet në cilat jemi të angazhuar. Me një fjalë, po e kryjmë me futboll e po fillojmë me sportin nga më të bukurat olimpike. Po, ashtu dhe e thash, ka shumë shpresë që do të na gëzojnë sërish sportistët tanë, ashtu si që kam bërë herën e kaluar, sepse vërtet është një marketing shumë i madhë për Kosovën, që të përmendet emri shtetit tonë në mediat më të mëdha ndërkombëtare, duke ditë që lojrat olimpike janë kulminacionit që mbahet në këtë verë, sigurisht pas evropianit. Do të kemi edhe futbolë edhe pak, sepse janë skuadrat kosovare ato që po i zhvillojnë ndeshjet ndërkombëtare. Prishtina, kampion i Kosovës, ka luajtur të martën ndeshjen e raundit të parë kualifikues për ligën e kampionëve ndaj Ferencvaros, të cilën humbi në Hungari 3-0 dhe pse luajti shumë mirë për 70 minuta, rezultati ishte 0-0. Megjithatë në fund sigurisht edhe lodhja fizike ndikoi që për 8 minuta të psojnë 3 gola. Ndërsa sonte nga ora 20 këtu në stadiumin Fadil Vokri, të cilën kemi shumë afër, Drita luan ndaj ekipit shqiptar nga Malizi Deçiç, ndërsa Llapi e sfidon ekipin e Shkupit sonte po ashtu prej orës 20. Janë ndeshje shumë interesante, ndërsa ndeshje të kthimit zhvillohen javën e ardhshme dhe ju dëshirojmë shumë sukses sigurisht e skuadrave tona që ta përfaqësojnë drejtësisht futbollin kosovar në arenën ndërkombëtare. Absolutisht po. Arti, shumë faleminderit që erdhe sot. Në fillim e the një gjë, sporti nëse ndahet në komponente më shumë ti ka art. E unë po shtoj se ka shumë edhe diplomaci në të. Prandaj është kaq e rëndësishëm për gjithë botën. Saktë, edhe kjo është saktë. Faleminderit, ishte kënaqësi që të jem këtu. Presim prapë bombon art, me shpresë që kemi me fol për medalje olimpike. Ah, është shpresa më e madhe. Faleminderit shumë gjë që sot.